Sot është data 17 gusht 2021. Gjindem në trevën e Gorozhupit, gjithësisht në zonën ku gjatë luftimeve të operacionit Shigjeta nga data 26 maj deri më 9 qershor 1999 ka zhvilluar luftimet ushtria shërimtare e Kosovës me forcat e ushtrisë serbe që kanë qenë të pozicionuar në këtë pamje që ishinin në ekran. Atje lart ka qenë karaula serbe, ndërsa në pjesën tjetër është fshati Pogaj, Moriç, në pjesën tjetër të kufi, do më në Shqipëri, dhe nga se gjendemi bashkë në zonën kufitare këtu në Gorozhup. Dhe sot kam ardhur me tre bashkluftëtar të njësisë diverzante vëzhguese të komandant Safet Pecit Boletini, me të cilët po evokojmë kujtime nga ato ditë të luftimeve në këtë zonë, pra në Gorozhup. Gjatë operacionit Shigjeta në Pashtrik, si pas planit të këti operacioni që ka përpiluar fillimisht shtabi përgjithshëm i UÇK-së në Kosovë, ndërsa e ka shkoqitur dhe ke detajzuar në teren shtabi i operacionit Shigjeta me Selin Caon dhe një pjesë e shtabit e vendosur në Kukës, në krye me Beslim Zurapin, ndërsa në shtabi i operacionit Shigjeta në Caon ishte i përbër nga Nejmedin Kastrati, komandant, Musa Jashari, zëvendës komandant, shefi shtabit Nejib Hajdari, shefi operativës Rifat Sulejmani dhe nga gënishi deri te G6-i të gjitha strukturat operative që kanë qenë kuadër të këtij shtabi. Sipas planit që përmenda më sipër, operacioni Shigjeta zhvilluar në tri drejtime taktike. Drejtimi taktik numër 1 ka qenë në pjesën më tonë Pashtrikut, në drejtimin Luguizi, Kunorat, dhe Qaf Mullari dhe gjitha ato emërtime që kanë ekzistu. Drejtimi taktik numër 2 ka qenë Maja Pashtrikut, deri Rëz Pashtrikut që ishin në ekran, ndërsa nga Rëz Pashtrikut deri në poshtë Rëz Drini të Bardhë ka qenë drejtimi taktik numër 3. Në këtë drejtim taktik numër 3 ka operuar njësia ushtarake TF2 në krye me komandant Fazli Berishën. Në kuadrët e TF2-shit kanë qenë 3 kompani të këmsorisë dhe njësi tjera varce. Dhe e që është më rëndësishma, ka qenë njësia diverzant të vëzhguese, gjësisht njësia speciale e TF2-shit me komandant Safet Pecin Boletinit. Ne sot kemi ardhur, si që thash më herët, me tre bashkëluftëtar të Safet Pecit Boletinit për të evokuar kujtime për ato ngjarje historike që janë zhvilluar në këtë zonë. Këtu jam me bashkëluftëtarët e Safet Pecit, Ramiza Jetin, Bajram Veselin dhe Ekrem Gudën. Ekrem, përnisim nga ju. E bëna një përshkrim të vendit ku gjindemi dhe disa, do më thënë, çështje si përfarsore për operacionin Shigjeta. Ju keni qenë tre bashkëluftëtar të njësisë diverzante të vëzhguese në krye me komandon Safet Pecin Boletinin. A mund të na kujtoni, do më thënë, pak na sjellni në kujtesë ato ngjarje të
majit 1999. Kur jeni ardhur në këtë zonë, domethënë të luftimeve në Gorozhup? Me cilën datë dhe si mund a mund ta përshkruani domethënë fillimisht ngjarjet e 26 deri me datën 28 që konsiderohet si faza e parë e luftimeve të ushtrisë shqiptare të Kosovës në këtë zonë luftimesh. Me të tretë bashkëftarët i takojmë njësisë speciale diverzant të vërkuse të komanduar nga komandonti i pardekshmi Safet Pecit i Buletini, po. I cili e uhoqi me mjaft sukses tokën diverzant të vërkuse. Po. Skuadrë të tokës diverzant të vërkuse ka pas 4 skuadra, të cilat kanë vepru në kuadrë të TF2-shit, taskos 2-shit. Kush ka qenë komandonti? Komanduar nga Flasin Berisha, komandi i taskosës. Në datën 25 maj 99 kemi lëviz nga Cahani në drejtim të kishajve, gjithësisht në drejtim të Karaullës për rëzpashtrikot. Në datën 25 kemi flet aty të Karaulla, kemi pushu edhe kemi bu vëzhgimin e terenit edhe teritori ku kemi vepru me operacionin me zhvillu. Në datën 26, në mëngjes, kemi lëviz nga Karaulla në drejtim të Gorozhupit. Komplet task force 2-shi, një pjesë, një kompani, rrëz pashtrikut, kompania tjetër, mes pashtrikut edhe Gorozhupit, edhe kompania e ekran veselit ka qenë pikrisht këtu ku kam vepru unë me skuadrën time. Po, do të të tasharojmë për publikun. Do më thonë, kompania e krem veselit, për cilën e thaje së fundmi, ka qenë kompania e komsoris numër 1, do më thonë, kompania e pare komsoris e TF2-shit, në krye me e krem veselit. Dhe njësia juaj, skuadra juaj, e njësis diverzante vëzhguse, në krye me Safet Pecit, keni qenë me datën 26 maj, në këtë zonë të luftimeve. Po, në këtë territor. Tek punto. Ne do të shkojmë, do të futemi në territor. Po. A pjestor 3 skuadra të togut special, 2 diverzante dhe 1 snajperiste, të cilat kanë qenë kurse një skuadër ka qenë në mbështetje të Isademit, kompanisë K-dyt. Në kompani ajo njësi ka qenë krye me Ramiz Ajetin, i cili ne kemi këtu prezant. Po. Pas Ramiz komandanti njësi speciale Ramizi. Dashur. Domethënë me datën 26 maj ju keni lëvizur së bashku me gjitha njësi tjera të 3 kompanitë komsorisë të TF2-shit nga lart në vijën e luftimeve ku gjenemi ne sot. Në fush betej. Në fush betej. Vazhdojmë tash të shikojmë se ku keni qenë të pozicionuar. Kjo teren ka ne kemi lëviz, ka qenë i minuar. Po. Maksimalisht i minuar dhe mund të them se ka qenë gati se i vdekjeprur. Mirë po, fatë mirë se eshtë kemi pos e krem veselin, i cili ka vëdhej të deminimin e bashkë me neve njësin speciale. Ka qenë një ekspert i asaj lamije, që na ka mbështet, na ka përkra dhe kemi bo deminim. Po, të mos arrojmë se kjo zonë ku i keni qenë ju të pozicionuar, keni, do më thonë, ka qenë përbal Karaullës sërbe cilja ka qenë atje lart. 100 metra. Atje lart, domethënë ka qenë dhe po. Ne do të shkojmë tash do të shkojmë përgjatë zonës vijës Trashës ku keni pas ku keni qenë pozicionuar dhe do të flasim më gjithësisht për gjithë operacionin që është zhvilluar nga data 26 deri me datën 28. Kam përshtypjen, ka qenë faza e parë dhe flasim për këto 2 ditë e gjysmë se në natën e 28 majit keni lëvizur në drejtim të Karaullës që edhe përmendet tek antena aty lart. Shkojmë tash në zonën e vijën e luftimeve. Ecim përpara të shohim se ku jeni. Pe kësaj. Ndërsa lart atje kemi siç e përmendta pak më herë fshatin Pogaj, fshatin Moriç dhe Karaullën, domethënë në kullën e vrojtimit lart atje ku ka qenë artilleria e TF2-shit. Në krye me komandantin e artillerisë Shemsi Iljazin Barutin, me Ismet Lushin, Jonus Pecin, Petrit Ahmetin,
që kanë qenë, domethënë, komandant të topave, domethënë 75 mm gjatë të artilerisë, po pa dridhje gjithë ato armatimet e artilerisë që ka qenë aty lart. Shkojmë tani në zonën e luftimeve, në zonën gjithsesi në pozicionet ku ka qenë të vendosur kompania e parë, siç e tham më herët, e Krem Guda, te Krem Veselit, së bashku me dy skuadrat e njësisë divizionëvëzhguese në krye me Safet Pecin. Tri skuadra, skuadra e Ramiz Zajeti, si shtam, ka qenë në mbështetje të kompanisë së dytë, në krye me Isa Ademin dhe Bafti Agjiu në pjesën e sipër me, si që tha Malal. Po ne do të bisedojmë. Muri me gugur. Po. Ati për ne vështar, këto luftëtar, si e një, në mështu e kemi kujtesë. Për ata që kanë qenë landin e njërë. Po. Po. Një kujtohet, kur shtë ata e dhjë. Po. Shkojmë tani këtu. Hajde, shkojmë këtu, do thonë ka qenë pozicionit e juja, po? Po, gjithë këtë parë murin, për ati murin. Po? Po, kështë ka pasën, se në të konë vene... Po, ka qenë pak më ishveshë në atë ko parë 23. Ne po flasim 23 vite më vonë nga lufta që është zhvillua në maj që shorë të vitit 99. Sigurisht tu kemi tash një është malë, është rritur, do më thonë, kjo vend, kjo pjesë malore. Dhe këto janë trashet, muri ku kanë qenë të pozicionuar, domethënë kompania e parë e këmsorisë së TF2-shit bashkë me tri skuadrat e njësisë divizionëvëzhguese në krye me Safet Pecin. Pra këto janë pozicionet e Krep këtu. Këtu ka qenë pozicioni. Ushtari i fundit ka qenë i njësisë speciale, i vendosur edhe i përgatitur në drejtim të forcave armike. Mi këtë karaullës që kemi, dikur, karaullës sërbe është dikur 100 metre, afërsisht 100 metre, nuk është më largë se sa 100 metre. Pikrisht kam qenë unë këtu komandanti i skuadrës, po? Bashkë i rallitur me skuadrën time dhe skuadrën tjera, dhe në mes atje ka qenë komandanti Safet Pecin i vendosur, po? Në cili ka qenë gjithë një bashkë me neve dhe në përkohet tonë dhe të kete morale dhe fizikë. Pastaj, kjo është një pjesë e vijës luftimeve. Nësa, vija luftime vazhdojnë edhe më të tje? Vija luftime vazhdojnë edhe më të tje. Mund të shkojmë, lutem, të bëjmë. Gradualisht, kemi mendu për avancim të forcat tona dhe kemi levizur. Me datë 26 maj, po flasim. 26 maj, duke jo afruar pozicioneve të forcat e serbe. Në afërsi deri në 50 metra. Heda, po, se është afër, ne ishim pak më lartë. Kënë po asë rast, mi po, ata, edhe sulmu, ashtu si që edhe e kanë lytë. Po, shkojmë. Me datën 26, me 27, kemi vazhdu aktivitetet ditore, gjatë tërë ditës të kemi vazhdu, edhe kemi qenë të nduftime, në betej. Dikun, afërsisht, në mbramje, ka ura 10-11 mbramjes, në ka ardhë një urdhër, në komandash... Sigurisht ma vorë se gjatë atë kohë e ka pas luftime në orën 10, ka pas luftime vazhdimisht, se atë ditë ka ra në luftime, si që thamë ma ire, gjatë bisedës lirë, Astrit Suli, Aliriza Selmani edhe Saliz Denuni, kanë ra, do më dhënë, në pjesën më lartë, do më dhënë, ku ka qenë kompania e dytë, edhe kompania e tretë në atë pjesën në sipër deri rrës Pashtrikut. Do thotë me datën 26-27 deri në orët e mëngjesit të datës 28 maj, domethënë orës 2-3, ju keni qenë në këtë vi luftimesh. Edhe luftimet ka qenë të ashpra? Po. Të mersisht të ashpra. Ka qenë pasi. E pa Po, po, a keni pas mbështetje nga dikush më datën 26, 27 dhe 28 maj përveç, a ka pas njësi tjera, do më tonë, në fshatin Pogaj, thuhet se ka... Organizumë edhe sistemin minahelzve, edhe të topa, do të kemi pas artillerin në mbështetje për ndryshe, po. Një mbështetje fuqishme nga kjo pjesë, ku shifët karaulla e...
ushtrisë shqiptare. Nga ajo ka ardhur një mbështetje me Golinov. Me cilën datë? Me cilën, me datën 27. 26 apo 27? 26 në mbrëmje. 26 në mbrëmje. Ato, atëherë nëse ka ardhur nga ajo pjesë me datën 26 në mbrëmje, atëherë mund të kenë qenë njësia TF3 e Rushdi Saramatit. Nga se nuk ka pas tjetër njësi tuaja të TF2-shit, si që ta me kanë qenë në njës frontale. Sigurisht ata kanë qenë, do më thënë atje, po a ka pas gjujtje edhe me datën 27, 28, dhe në fund luftës? Nga e pjes nuk ka pas. Nuk ka pas. Pos me datën 26, në bramje, po kjo është një fakt që... Një fakt që duhet të thuhet, nëse ka qenë e vërtet, faktisht ju shumë mirë që e thatë. Po, këto kanë qenë këtë pozitë. Po, edhe është shumë interesant që tash lidhet edhe me thënjën e Fazli Berishës që kam bërë një bisedë me te në vendin e ngjashë aty te Aliriza Selmani vitin e kaluar, thotë se ka pas gjujtje pra andej dhe unë e kam thirrë në radiolidhje Rushdi Saramatin, i kam thënë që mos gjuj se po i godasish të rizikun. A ka qenë dhe Fazli Berisha këtu, a ku ka qenë? Prezant, ka qenë 100 metra, ma ndeshe, pse bazuar në detyrat ushtarake, komandanti i batalionit të EPI, ka qenë doshtë rridikun në mes të EPI, përshkak të mund kjetë kontrolën... Dhe tot, Fazli Berisha ka qenë më datë 26, 27, dhe në përfundim të fazës të partë luftimit, ka qenë me ju. Një fundit, është të rekë, bashkë me neve një sinë tonë, një fundit është të rekë Fazli Berisha. Duhet të thuhet nga se ka zarat të ndryshëm, që duhet se Fazli Berisha dhe stafi i ti komandus nuk ka qenë në vijin e luftimeve. Sigurisht ata që kanë qenë në kompaninë e dytë të tretë nuk e kanë pa. Dhe, po, ndërsa ju që keni qenë bashkë me ta, do thotë e dini që me ta... Komunikimin e kombo me Fazli Berishën për mi të rekë njërës të mi. Fazia ka qenë 100 metra mandej, ka arë më urri, me të rekë me Safetin, me Ramizin, me të rekë djemë prej vijës frontit, edhe këmë shku personalisht të Fazlia. Tani gjendemi në pjesën, në vazhdim të zonës së luftimeve, të pjesës së luftimeve që folëm më herët, në këtë trasheja këtu ku është trashet ku kanë qenë të pozicionuar, do më thonë, ushtarët e kompanisë parë në krye me Kem Veselin dhe tri skuadrat e njësisë speciale në krye me komandant Safet Pecin Boletinin. E krem, ku e lëmë aty do thotë tani edhe në vazhdim të atyre trasheve, do më thonë, murit luftuës që ishte, jemi të gjinimi në vazhdim të aty muri dhe këtu kanë qenë të pozicionuar ushtarët. Po, kanë qenë të pozicionuar ushtort e skuadrës parë të kompanisë të togës speciale. Togës speciale, ashtu. Po, Safet Pecit, kujtohet ku ka qenë? Safet Pecit, ishte në atë pjesën e... Në mes të togës. Mes togës që ishim pak ma erët. Bazuar në profesionalizmin që ka pasaj dhe respektin për pjestarët e vetë, ai ka qenë dorë me skuadrës të kujdeset për të gjithë ushtarët. Po. Dhe ushtarët e skuadrës ishin së bashku me ushtarët e këmsorisë së kompanisë parë në krye me Krem Veselin. Domethënë ishin së bashku, këtë duhet ta theksojmë. Dikon pas fillimit të luftimeve. Kjo është një afërsi shumë e madhe. Tani gjendemi në afër dikur rreth 50 deri në 70 metra, nuk është 100 metra që kjo është karaulla serbe, ka qenë karaulla serbe. Nga këtu i kemi sulmu edhe ne i kemi vrejt forcat sebet duke u larguar, të tmerruar dhe të shashtrisur. Të shashtrisur, po. Dhe qëfa ka ndodhë në ato momente? Sepse bazuar në pozicionin e pashtrikut edhe mundësis për levizje deri këtu, forcat serbe nuk kanë mujtë me imaginu se do të mund forcat e uqëkës të futën dhe në këto. Po falë profesionalizmit të komandantit Fazli Berisha, i cili ka projektu një aksion shumë të mirë edhe perfekt, ne kemi arritur deri këtu, në bashkëpunim me komandantin Safet Pecin edhe me Krem Veselin.